c'è luna e tu è na, luna vore, luna sol. Mirëmbrëma gjithëve, zoja dhe zotëni, dhe mirë se vini në takimin e betazhive në rastin e 16 vjetorit të krimit të grupit betave Shkodrane Show. Është kënaqësi e veçantë që beta Shkodrane prej 16 vitesh drejtohet nga grupi që është formu me fjalë këtu në Shkodër dhe ecë me dignitet të plotë për të mbrojtë e për të mëjtë gjallë këtë gjeni artistike aq të këndshme, aq brillante e qytetit tonë. Beta, fillimisht e dinit gjithë para 200 sa vite që lindi, aja erdhi deri në vitet e sotme dhe sonte që jemi këtu, është një kënaqësi e veçantë se të zhvillosh takimin e betazhive në kushtet e tilla, është një kënaqësi, është një arritje, është një sukses i gjithë punës së grupit tonë që punon tash 16. Bile njëri thot në takimet që kemi bërë kështu, e morë nga mejhane, e sole lokalet dhe ambjentit shumë luksoze. Betën Shkodrane, ne e morëm në mejhane me qitë pritë, si në përpyje, kurse sot Betë Shkodrane të solme në Grand Evropën me pesyje. Ashtë me pesyje, sepse vetë Beta ashtë me pesyje, sepse në qësë i u kujtohet koncerti malë që i bame në asë karantina Betën Senal, dhe gjithë sa ishë tu i një përshinit e, po a ka vaksin më të mirë si del për natë televizor, vaksina kineza, amerikani, se sa Beta Shkodrane? Nuk ka. Prandaj uroj që të kalojmë sa më këndshëm, të gëzueshme këtë natë, sepse gjithmonë Beta Shkodrane ka sjell kënaqësi, ka sjell gaz hare dhe i ka bënë njerëzit më të aftë për të përballuar situatat e vështirësisë. Në këtë program ne kemi parashiku të ketë takimi betazhis, një mikro konkurs të vogël, do të ketë kolazhe, do të ketë edhe këngë nga këngëtarët më të mirë që kemi sot në qytetin e Shkodrës. Atëherë pa zjat, po fillojmë na përsmari. Mikrofonin, zoti ju banë. Ta kanë fillosh me kënu i pari, se je këngëtar evropian. Në gjoni mirë këtu e dy banin, ju shof drejti, ju shof vangër. Kishe pas se fësante me elan agimollin me Nexo Shabanin, se kur të imrojnë Nexo nezet, e agimin ka me hangër. Më falë një shokë, se mora fjallin, nështë edhe parralun hina, sante mbramja e sofres Shkodrane festohet pat malin Agim Rudina. Me najtë shtremt e me fol drejt, me thonë që është të vërteta, këngëtari mal je Edjo Bani, je gjigant edhe për bejta. Falemers. Hajde djali generali. E bëllë
një ajo drano filia e pa Rinë dritare tu i më shikju Ajo drano filia e pa Rinë dritare tu i më shikju Tarantane me pushu
mas e jeta ime këma maru. O, shpirë sa të du, a du jere fol me mu, se mas e jeta ime këma maru. Shpresa nuk janë shue dashuri. I kujton se kam harue sytezi. Andra shpresa nuk janë shue dashuri. Dhimbja shpirtin ma sotan, ma nuk mune me me duru. Se ma shtejet jeta ime kamaru. Dhimbja shpirtin ma sotan, ma nuk mune me me duru. Se ma shtejet jeta ime kamaru. Hajde, hajde. O ma ke gishtin vasho për unaze. O ma ke gishtin vasho për unaze. Qe dhe sa tjallo për unaze kame. Po more tjallo na namik a fale. Jo s'funen t'jallo, unë ty me t'i dhame. O, hullë mu shero prej meje, se mi lujtë e me ndo prej kreje. Hajde, hajde! Mola. Qe dhe sa tjallo, kuq ti mola i kame. Po more tjallo, na namik a fale. Jo s'funen tjallo, unë ty me t'i dhane. O, kullu më shero prej meje, se mi lujte me to prej kreje. Ajde, djali, generali. Desa t'u jap një diçka të veçantë për arsye punët, mund ta quajmë edhe surprizë.
Sot që jemi mbledh këtu, sot që jemi mbledh këtu për të festuar 16 vjetorin e lindjes së grupit Beta Shkodran e Show, kemi edhe bashkimin e grupit Beta Shkodran me Sofrën Shkodran. Dhe siç e shihni, është një logo për bashk e licencuar me gjitha rregullat e financiare të shtetit. Dhe në këtë bashkim, njëri më tha pse bashkoni, tha Sofra me Betën. I thash, ti si intelektual, do të bashkë pyeti tjetër, pse bashkoni kaq vonë? Sepse Beta Shkodran, Beta, nga Sofra, nuk janë të ndara, nuk përjashtojnë, por presupozojnë njëra tjetërin, janë binom i njëra tjetërs, konvergojnë një qëllim të vetëm, dhe duke bashku dy eksperienca, dy forca, dy përvoja, dy ide, dy mendimet, edhe rrëdhimisht do dalin edhe suksesi më i madh. Jo për të limituar sfidat, por për të sfiduar limitet. Dhe këto ditë pas jat me Zotin Xhelal, producentin e Sofrës, kemi bërë një program shumë ambicios që pretendojmë se do të jetë shumë i suksesshëm. Atëra le t'ia lëm këtë premtim realitetit, se jemi edhe në fushat zgjedhore edhe para dasnjë duhet na besoni se çfarë kemi thënë kemi bërë. Tani, si zakonisht, prezentimin e betazhive në takime e kanë bënë moderatorët, ose drejtuesi. Kësaj rrëdhe për t'i afru sa ma shumë pios, do t'a bëjnë vetë betazhit prezentimin, por unë desha e tha dhe Dilaveri nuk ka problem, sot në mungon kampioni absolut i Betave Shkodrane, Indjeri Agim Rudina, i cili dha një kontribut jashtë zakonshëm për këtë grup 16 vite, dhe është një merit e madhe edhe ti që u lartësu kaq shumë Beta Shkodrane që sot imi mbledh në lokal me pesyje. Tani t'ja lëm rrodhën prezentimit, por një më nërshim se prezentuesit i kanë bëj qik me furqe, ne do t'i bëjmë qik me thomë. Po në gjamë a redju boni, hakut më gardhë në shëneja, tu e pas bujar zëralin, që në duhet ardi gjebreja? Si herë unë së karmëron hau. Me kënë burë, a zërë me kënë, ti më rësufë më të krytë mëvë. Ok, këtë a ki gjohë më rëmë. Me mërë pëmën du të hapët grofa, në do të majtë mërën në tokë bastonin. Ma parë majtë tri lopë, se sa majtë në gjokë shabonin. Bravo, bravo, bravo. Beta jote është me vend, një gjamir të Dilaverin, po si qitë në gjokë me hangër të shpët Johan Kamarierin. Okej. Pa në gjoni, mërë shok, që të tonë kena një halë, thu se janë vunë ngarë Beta gjitë kush me e banë barkun matë malë. Pa, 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 është e vërtet, një në mirë që a thotë kasapi, se dhe kur më lëndha me banë prova mi shraki i venit të afkrapit. Qingore në tonë jetën e kam bi, e mo shumë pëlqenë duhoni, të shqitat dy që i përmendhe më lidhi me barkun, matë ma dhe ka e dorë të boni. Fjallë të minja dalin tolla, kur i këndritat në e ziqiri, në rëvesht marë gjimolla, sa dhe i marë e ka kryse njëri. Për me fol, rotulli u sola, e nuk deshta me gabu, këtë vit veqa gjimolla, as një kile se ka shtu. Jena bo ma kësë se fmija, që të nditën rrinë të i bubru, që në bo një pandemija, kena frikë dhe më peshu. I kësaj bejtë s'poj heku është et agim ju moni asin kur ju shaf ju dyve bashk duke në të manë si holi me trashin. Në të dy jena Rusion, por të përshnes unë ty Farida, 15 vjetë në palat sportit, kosh, kosh, kosh bane Farida,
M'gofan zemra nga gëzimi, topin kosh kur përfonën, kun trapsh futet farida e trepikshin e shenën. Êshtë përdu me gjithë një bejt, nuk përdu më prek nërtela, a ka mundësi mu që të në kam se ka ardhë agronqela? Pa i flasë edhe dy fjallë, s'pa qëllën kam pa flasë prej në vënd, kam menu da bejta gji me i krasu me da ish blok men. Unë si natyr, unë jam i qetë, es kam qef me barru muj, pa fellaj me vedin një pari që hatri mas menaj me të kuj. Ba me i pyt da sara hosha, për meze e mirë thoi nashtë putarka, jam shnur shumë së mërthehet gjaketa, jam basi luan në hajdaraga. Po në gjama red ju boni, se për smrap të të skapet veshi, shif gjelalin me mustache, atë duket si haqileshi. A papa është e vërdet, një mirë të qatë të gaj, shif bojarin me kostum si me kenë e kura një saj. Hilmi Kurti se pin alkoholin, ke që birën me kanache, ba me pas të i fje mjekërën ma gjatë, në duke shkrejt si erion brache. E ta shjena thënë kokë zjedhesh, se gja janë minë kënë nër lista, shifi sufin sa ka krytë, në duke të krejtë si palimiska. Ma ba trupi, fela fela, em një gjoni moj shoshni, i kjo është i madhja gronqela, që i respekton të bejta gji. Ty të ngoja, Faruk Kalleshi, mirë përja thumë, fjallën shoshnis, e ka respekt tanë Shkodra si e neri i Shqiptaris. Një urin të qandët bëj, se kështu shumë akome. Përshënës agronqelen, mështetë si krysor e bërë Shkodrane. Prap një urin tjetër të bëj, Teshi një në erdi pranvera. Ta uroj këtë mandat agronqela, e ma vënë mandat e tjera. A, Gjelal se bolë fole, ta shtë ty të erdi rallash, pa pusha një herë kur për mduke shti ta u lanë bala. Dikur të vëzhë kërë këna kënë, shumë e këna parra të neqen, në u bashkëm i qënë vjeqë, ta u lanë bala në mërë të keqen. Sin kjovët grua, sin kjovët burë, unë i them do fjallët vërteta, mos ta menoni kur se si agim rudina na bojmë bejta. Nuk kam qef shumë me nërhy, po këtu po i them të tona, po ja u them edhe ju në sy, agim rudina zban monona. Po më një gjomër bejta gji, primen s'ko si Shkodra në tonë Shqipni, po mos i fut vetës agim hole, se kanë thonë qefi i Shkodres malësia e mole. E, unë e kam pas këtë farfatit, me kënë mes prej bajs kastratit. E jam zyshën filore, e dhe bejta ti marë përdore. Po në gjama i lumë dila, shkova me gjujtë pesh më bëndë shkorë gjuna njëllë. Ti, a jetu qitë bejta, pa jetu qitë prallë? Nda që me fjallën, nda që me shkrim, ta na bejta të janë babuj. Që je gotra kia gim, se në teatër në dhe vequj. Me vokal a i shpon tavanin e kantor si a i askun s'kam has me pas menen si kua zonin qmimi nobel kishte pas për ju Agimolla mirë se këni armë mirë mërama zëtni Gonçela mirë se këni armë unë jërëj Boni qef Kam nërin që këlejmi të shush Juroj qëtë mirët Bejta gjive Shkodranve Të gjithë që marrin pjes Nësot në këtë banket bukur Juroj qëtë mirët Boni qef Ka shkisha
herë kur jena po, se që më mërë zemrën e ty. Si kur hana ashtë du i dalun, njashtë më më dukesh në risyr. Si kur hana ashtë du i dalun, njashtë më më dukesh në risyr. Jetë një me vjenë se më shikion, duj se jetë duj me i një kërru. Një ashtu në zemër me vazhdojnë, moj bukuria syve du. Një ashtu në zemër me vazhdojnë, moj bukuria syve du. Oh, ajde pra malo! Një duhet rëgjitje, një atmosferë bukur për të zoja, për të sëgjit qodrës. Ode Lubo! Bosh i tjeti, bosh të tjeti, i artisti. Jam të nënen, i jetë mamët, me shoqe duj, i se duj. Ishtë të gjithë njoj përë dherë monit, asë për ty moj, asë për mu. Ishtë të gjithë njoj përë dherë monit, asë për ty moj, asë për mu. Kujë i mali Nesër Shabani, një duhet dërgjitit fort për Nesër Shabani, i tiri ka parkun më të pasën shkodër. Kishi halin me dua një kudial shmu një guzova kur zylypet moj bishi një balit vallaj mjeri osat shumë durova. Kur zylypet moj bishi një balit vallaj mjeri osat shumë durova. E një ljoda të njështë të mirë. Kuje maja li bot kuje! O shanatin, djali ma kishe berber. Dhe në dy qani djali rishi reshpere. E në fjallë të moshme. Fjalla jo të moj zjerë sheqere. E në me ashi u që dy të mërë ere. Ajde e duar një moni.
shëqere E nëmi ashim ku që ty të merere A ka më të bukër se ka më shkodrone? Bët nuk ka! Asha mani o t'jalli drita syve t'mi Pushte ko gërego që mi ke marrë me ni Asha mani o t'jalli drita syve t'mi Pushte ko gërego që mi ke marrë me ni Shimallur! Hova! As me shikio në sy, tip të mos t'i binë zor, shkat kam ba unë ty. Qis me fillet një her, as me shikio në sy, tip të mos t'i binë zor, shkat kam ba unë ty. Qis me pilet një her, por me helen shavdan Nërse mërë mi kjefer, haban një dërman Qis me pilet një her, por me helen shavdan Nërse mërë mi kjefer, haban një dërman Oha! Unë vitin e shes e dohem sydru Besa dërso dërës e t'kam me t'haru Unë vitin e shes e dohem sydru Besa dërso dërës lu i t'kam me t'haru Ej, mali Ramazan Djega! Ku e kompozitori maj miri shkodrës! At kam panë marë qënë në gushëm si pëllom Mos e piragin të theba në zollom Oh ku bu për djal, bije me karar Se je shumë i ri, e të njegë moshni Vje maj figur vje Kofo vjen Shava noga Denon e ter Shep se në vijen Kofo vjen Moj se në vije Kuja haje Jam e nones bobes ku kam i le Moj se në vije Kuja haje Jam e nones bobes ku kam i le Qytetin Shkodrës, të Shkodrës tonë, të tjepit kulturës, të intelektualitetit, me në kry medaljit më atë njërë, që i kena shënë aktualisht, i shumë qoko. Kujarë, orë shëtë gjedhen, orë duke berit i nështëri, Se bobe, jam se në bia e dhe toge Ashe nones, ashe bobe, jam se në bia e dhe toge
Oj, Shërbije, ku ja je, jam e nërë dhe babes ku kam i de. Oj, Shërbije, ku ja je, jam e nërë dhe babes ku kam i de. Ta shtov shoni, jona. Kam dëshirë me përshëndet Goni Sufin me këngën e tij Zara më vesh jelekun Duçë më bashallekun Oho Aman aman, shumë nëse të ke
je aman aman shumë naset na i ke. A ka mundësi, unë kam rrit i gongë për shpirë. Unë kam rrit i gongë që jashtë konga jeme personale, po ta knaj kongën me saze, që i ka 200 sabje që jakë mu, ashtë konga jeme personale që malë suknisi. Edhe me këtë gongë, unë do t'jë përshnes ju, natyrisht, do të përshnes edhe të madhin kujti më rëshbela me kongën Hiet bojnë qërpikt. Por e para kong, titullohet. Po të aknej kongin mesaje. Me kitë kong përshnes të valinit, e njërzi orës, se përqramit, ne i përstis, muamitit, atë në borë, pinit, me gjimë në shpet, arjani supit, oha! Oh, po ta knej kongën me sote, ka pahitin me ma fal. Oh, po ta knej kongën me sote, ka pahitin me ma fal. Je e bukur me shumë naze, me goj flet si papagal. Je e bukur me shumë naze, me goj flet si papagal. Oh, oh, ku je ma e një bon, ku je. E lutem për të bëjri zho, mos mi zënë vetë dhëtë me pes. E lutem për të bëjri zho, mos mi zënë vetë dhëtë me pes. Hajde bona myra ba, se ma shtejit kur po vëdet. Hajde bona myra ba, se ma shtejit kur po vëdet. Ashik zezarin të i prin. Apo ullem prej parzarin. Ashik zezarin të i prin. Laj falqet me lakarin, që vahir fyra të shlin. Laj falqet me lakarin, që vahir fyra të shlin. Oh! Kja pra ishte konga jeme personale. Po t'kanë qënë syzezja jeme, dhe një veshtjone vetë mija. Po t'kanë qënë syzezja jeme, dhe një veshtjone vetë mija. Seq në bonin dhe ashiku, dhe shte mori kojshia. Seq në bonin dhe ashiku, dhe shte mori kojshia. Kuj i mali kojshina, falendarej shumë, për shtë rast, që t'i thira gimin. Pash me kolegët e minë, pash me muzikantët e minë. Dorej, pash qepë, rostë në sejë. Kur me shkër rrugës me qadër, da vesin ma ven mizy. Kur me shkër rrugës me qadër, da vesin ma ven mizy. Si se pate atë që hatër, qa me fun një herë me ty. Si që vate atë që hatër, qa me fun një herë me ty.
Oh, jetë bojnë marë ty shërpi, Ashama Moriza. Silum, 70 vjetë sot i musha, emocione po kam shumë, po kuptu po më dridhët buza. Në vend që të më lidhën në shtëpijet, shijoj këtë pension shkret, më kohin zemër një mërzi, rahatis po më lënë me gjithë. Shokët e mi që kam që halët, i kam lërgë, s'mune me i taku, kalun fusha e kalun male, në pleq shtektar, ata janë shtënru. Zët në ruje, në jep shtënet, por risjet kështu do ndër njo, edhe unë si shok të mi, po shkojnë kurbet, me marak shkoder për të lan. Isha mësu shkoder me ty, te këti kisha shumë zdoj, unë zemrën kur s'ta mojta nërë, unë pse po iku, ti mësë më shoj. Fukaro kam nulli mjeri, po kur të ke mund së të lo pa gjo, edhe ditën mulloj terri, po kështu si jam, s'kam qa me të bo. Guri rënë vend vetë peshon, kështu gjithmonë është në nu, unë që nulla guri letë, katë frynera është ty më qu. Asë një herë se kam menu, këtë mërzi unë se kam prit, prej shkodret me u largu, për mua është ma e keqja dit. Tash po iku e po shkoj, me këto tesha kështu veshe njeshe me vedi po më nej, a do të kemë me keme qesh. Unë ty, me ty kam kënë krenar, do t'jem për sëri kjo që jam, kur t'me pysin kur është artë, jam shkodran, unë do t'i them.
Unë për herë të kam posë si zoj, me të pakështu kam shumë dëshirë, ku do shkofësha, zdo të haroj. Shko dër loce, lam të mirë. Mirë se gjeta Shkodër Loce, apo mjef jam mik i vjetër. Më ka marrë madhe me qitë beta, edhe ty të ka marrë pa tjetër. Me këto vargje, do tjetë këngëtari brillant Adnan Bala. Thank you.
Lëngjias po ku shon Qi të prit plasi galada Si burimi që në qtero Qi të prit plasi galada Si burimi që në qtero Da për zotin më rekulli
e zambe në zemrën teme, si një lule më freski. Jeni bukur shkodra jeme, ka për sot i mrekulli. E zambe në zemrën teme, si e teta mrekulli.
Ta shti kemi të bëjmë me një gastor. Gastort historikisht në shekuj janë blersu, janë respektu, se kanë qenë nërlidhësa shpirtëror të cilët kanë niku së tepërmi në zbutin e halëve, streseve, dhe duke, i kanë pasru gjenën shpirtërorët njërzë për qenë me të aftë për jetën dhe punën. Qysh para 2000 vjeç, pak sekunda, në kalan e Shkodrës, Rëzafa, Skutari, një kronist romak shkruan dhe kështu: jam mahnitur nga humori çuditërs i Skutarit, i qytetarëve, të gjithë bëshin humor, ajo që më ran sy më shumë se gjithçka ishte humor bëshin edhe gratë. E njëjta tradit, tash 2000 vjet, vazhdon në Shkodrën tonë, që është mushur plot me humorista, edhe në tavolina, si që shifni, kemi mbeta gjesha edhe gra, dhe është e pa mundur që një Shkodran të mos di një anekdot, një barcelet ose i bet. Sot kemi zgjedhur një nga gastort e qytetit ton, i cili ka premtu se do t'i bëj me qesh të gjithë. Ja fusha, ja mejdani, ja dhe Nexo Shaboni. E zgjate shumë ose mytën emocionit. Unë kam emocione, dhe ju për shnel zgjedhve, mirë se keni ardhë. Ma se lidhë zëtënia këtë humorin që kanë edhe gratë, kam pas kërën e smurë, edhe më thetë i ditë, thetë, burë, thetë, nuk një shije, thetë, asë kërgjën, thetë, shdo lojë shime që athetë, së një shije ishë. U qoten, ha, dje, tja futë e trikë, e ka të lukë mjallë, po të i thamë, asë, si një në shime shije, pëse tja futë rëqellë. Një Shkodran e kishte qu grun te fëmija në Gjermani. Mbas tre muish, si kena ligjin na, tre muaj me nej, dele pret në inës. Kur vjen e pet, toft i shoqi shumë, si a fryt e shoqa këtë e shef, ku shefi qift mua në nej, burë gru, tu, roke, tu, uth, i thet, o gru, më falë, o burri, thëtë, po ty morë burri, thëtë, tre mujnë Gjermani, erdha, asë orën së ma vetë, i shifë atë qiftin atë e që rogën e potën, i këthe, a di si apunë me i gru, aja ashtë të ikë, kurse ti erdhe. Shkaj me reguluj këtë orë, orat lira, mërë, mërë, pritojnë mi rëgullu mjeshtat, në thetë, nexë, dhetë, zdojtë një orë, dhetë, e ti ke orë në sëvëllarë, lene e kretë, falem nërë, si thamë, sa mirë më kalëzohë. Jasë të sëllëllarë, një thamë, e mjave një rëpë. Shka njeni me bletë 2 kilë më ola, i thë qiqë, si dënë verdhët kuqë, si dësh mjebi dhe të unë i qirej. Janë të abaturët e kostë të partijisë punës, pa janë amën të bëgra, gjana që kanë dalë prej shpirtit. Shkaj me blej gjysë buket, ma danë shqitësja, pa i këshin helë kështu muaj e buket shumë, ishte buket të anë bira. I thamë shqoqe, Manre i këtë gjithë bukët, unë zdi që gjënë kja ishte sekretarja partisë e nërmërës. Më thetë mu, ti shonë, thetë bukën e partisë, jam e së jam të shuaj, thamë, ashtë me bjera, nuk e shava. E shava, thetë, edhe me bjera, më thuet me e mërë. Po si kam e mërë me shoqe, thamë, me bjera, thamë. Kur t'ju doj rris ka fmive, a t'i se ju dërdo të qeqeri. Kur se i kja në Tiran, e takoj Ardit Gjebrin, matë modhin e medjave shqiptare.
I thamë profesor, më karat e lebinga. I karë dhe dalda me të burrit gënjen. Po që të gënjen? Po si të karat e lebinga, dhe dokumentet e lebingës i firmuas njën. Pse gënjen? Kush të gënjen? Mu më karat, si të karat ma? I thamë të kalu të rrugë Albasanit, poshtë i palatit nalt, qaj një ere madhe, më karat reklamat e lebingës në kry. A i kujtojtë se më karat në lek. Po kër në bjen në lek, më karat reklamën kokër të krytit. Të shfalem nërës, e kalosh i mirë. Jam shumë i gëzum që mora pjesë të hoteli me 5 yje, se unë e kam shpim pas i jullë, edhe të betohë më kënaqa, edhe gojni të joroj edhe zojsh fitore, se gojni e di që sa që kojnë atë, fletë vetë në përhalët e qytetit tonë. Joroj jetë është në të falem dhe. Vaj me ditë, që o bon dy njoja, që rodit është këj milet, si i posuni dhe fukaroja, dit e natë rinë në internet. Kam rënë hëllë, hama drejshtoken, më thë një dit, daja pashuk, tash po më duhet me shqit dhe lopen, mas mi lanë, ropt po Facebook. Për rinin, s'kam shka tham, se i këpirdhi ko thonë truni, se gjithnaten Facebook rrinë, e të këshkolla mizën gjumi. Por dhe pleqët, e në bëhë hukubet, që habiten mës telefonit, veç për giga në internet nuk udet gjysa e pensionit. Mirë njërzimin qa e gjeti, nuk e dim ka jemi nis, qysh se doli interneti, s'flasin bash me njësht e shpis. Goja tash është bon batal, veç me gishta të tonë flasin, me kuptu bjen njërin halë, këllë më të këthen mesajin. Smerët kush me pun shpijet, nuk ka dërt se prish imajin, edhe në banjo bëjnë selfie, me i bërë tak e me këthy mesajin. Me i po njërzit në berruk, asë nuk flasin e përshneten. Kretë si së qoku ju ka hup, e përshtylla, shpesh shkapeten. Runje pak sa sytë e bolit, shesikimin ju dopsohet. Tesh po bini një pik halit, e tesh plakeni para kohet. Një këtë mërami e tonë lezet, një takimin me bejtar, gjysën e shafson të ito me internet, morrin e jopit me celular. Ju që menjen, natë e dit, që e keni të këtë telefoni, një këshil deshta më ju porosit, mëra pa boni si të doni. Pak distancë nga interneti. Këtë të keni vafën vesh, runi më ju pak sa vedin, se të shkojnë sytë për lesh. Kemi një surprizë shumë të këndshme. Atëherë do të jepi një qëndërkohë me juhe, zotëri Agron Qela. E ka surprizë të zë. Qëndërkohë me juhe nga Jehone Shkodrës dhe Beta Shkodrane, nga Sofa Shkodrane. Qëndërkohë me juhe i jepit zotit Agron Qela, presidentit gumanis Gjenis ShPK. Fëtëm zotin Agron.
E surprizë. Që dhekot me njove, jepet Zotit Agroncella, presidenti kumanis Gjenis ŠPK, për kontributin që jep në promovimin e vlerëve kulturore dhe artistike të qytetit të Shkodrës. Sofa Shkodrane, producentit djetë që jemi ne. Betë Shkodrane, regjizori Bujar Zirali. Zotit Agroncella, falenderojmë për kontributin që jep në ardhen kultur, në Sofa Shkodrane dhe në Betë Shkodrane. Respekte për ju shumë respekte. Arti kulturore të ju ka një dritë jeshile. Një derë të hapur. Atëherë fletë dhe pak dy fjallë rëzizohi Bëra Zërali i Bejta Shkodrana. Unë nuk qesë Bejta Kote, asë për buj, asë për zhurmë, me pas sponsora si punë e jote, bëjnë spektakla njërë mujë. Ju falenderoj gjithëve. Ju i lapë zotë jetë e shnët i herë, se a kryesoria, të pas përësysi që pa nëllë në përbot, po edhe këtu në Shkodër nuk ka nëllë pak, kryesoria është kena jetë e shnët. Atëherë, jo 16, po ishala i 160 arrinje e rrimë gjithë me të mira festën të ujë, se sinqerisht është për ne, është për Shkodërën, është krenari, po diskutim, edhe a vlerë, se betat nuk janë që të lullin, po të hekon stresin, t'japin humor, t'japin shpres, t'japin gëzim, edhe unë i pëlqej. Me gjithë se s'di me shku beta, as poezi, po di me jo thënë, ju i rujtë zoti që të gjithë njëri që keni shpi. Jetë është nëtë pasë. Bravo, bravo. A një dur dogiti për të balin të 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 pare pasioni, ju lavë zoti në histori. Punojmë, si që punojnë ju, punojmë edhe ne, se sinqerisht është sakrificë për ju, është lodhje, astes, se duhet me bërë një organizim, duhet me shku me gjesti dikujnë derë. Edhe dera, sot, me këto kushte edhe me këto sakrificë, me këtë situatë që ka bota, e marë Europa edhe ne këtu aq më shumë, e kena të losh me të stresume. Por, në qo se kena bërë dy lek e dy të mira, ti ndojmë me shokë e me miqë. Unë nuk ju las një herë në baltë, aq sa ka mundësi, do e jepë me shpirtë, e do investohëm për ju. Në qo se ne, në qo se ne, nesër bëjmë më shumë, edhe mledhëna edhe organizohëna më shumë, këtu të unë, dere në keni të hapën ju e gjdo njeri. Unë shabë shumë njerës të, që i kam një mu, ju rritë zotit tonë, ju pri zotit marë, edhe knaci për mu që ju shabë. Falem nërës për jush. Rritë zotit. Zotit rritë. Asi njëherë, në beta nuk njëla, jo. Tash 16 vjetë si organizator. Shumë falem nërët, zotit Gonçela, për ne je i malë si sponsorë. Sa mi bini telefonit, bini televe qiftelis. E kam emnin Melvanici, shak i ngut, i ngusht i Agrancels, miki vjetër i LSI-s. Ka një vjetë, jene ba pun, asi lek se kene në gjep. Ta vërrujnë në Gancela, i kjo shoshni, 25 pril me 3 deputet. Gjithë që hamë, hamë edhe kosin, Bete Shkodane, zdatë hubin kur, shatë kënë kry, zëti bosin. Shpot lojmë gënë... Bësë dhëtë me kënë shpirt, janë në gjepë. Shpot lojmë gënë në vend nga më ullë, me të qitë beta e kena zakonë, pritë zëtë me nga marë vlasninë, sëti vjetë e kena kampionë. Vlasnia me mua, pa mua, me ashtë vlasnia zemra Shkodës, edhe tonë e kina mene shpirtin dhe shpresin me kënë kampion. Gjithmonë e pacim kampion edhe e gëzoshim kusht da që tjetë, veç të japin kontributin më atë mirë. Edhe i verëbër për të isha, a për tejnë në oceane, si zgalim në Shkodër do visha, me majtë gjallë betën Shkodërane. Ftoj gjithë beta gjitë, ka i betë për tortën. Betat shumë kam qef me qitë, se kështu mu për me kome. I shala i qimë e ma shumë në rojë Beta Shkodrane. Marshalaj thot dhe torcë,
Bukuruduk kanë mes lokalit. 16 vjet Bejta Shkodrane në ndrejtimin e Bujar Zëralit. Në gjatush, Marlum Gjendili, miku jem Gjenel Halili. Me Bujarin të lasht e mora, krejt Shkodrën kemi morë para. Bejta të qesim popi Zorit. Edhe i qesim me tonë shëmë, me rita i shkon organizatorit grupit tonë të 16 vjetë. Knu me këcyme, ba me qef, edhe bejta dolen sheshit, në urnojnë të torta asot nëri komit Faruk Kaleshi. Edhe i bejt po të me nëzirë, i po kam qef me kënë tip mëretit. A thua është krejt tort, apo gjysa shkum detit? Shkodra ka hotel e plot, e si grandi kërkun zjen, po në gjoni mëre shok, kena ardhë për një këtë bejt. Lumë si aji që bukur qeshi e kalejnë e për Rathina, unë jam Faruk Kaleshi që së më pëlqen amëlsina. Unë betët i kam pasë në qef gjithmonë, me ngullë gozën duhet që kiqi, për shënës Faruk Kaleshin që i ka pasë shok vlantem Gjelal Sërmiqi. Të shpërbeta jo mora dorën, kur në e hese që shme hallë, të shti na punën të orten, na kanë prumë duket me tre kate. Unë pi kafe e fërnet, nuk e dini se ku kam fjallën, me pa kanë gjohë, me zjerë dhe vëtet, unë kishë mbu atë në nëmbarën. Qova gronë hajdet e torta, mas në rri sante i urt, na pa kena halë për tretën, se për dy kena cigurt. Në boqe te me kam një fik, e kam fik pat ligjan. Janë mlelën këndë vend tanë a shik, janë të tanë Shkodranë. Një kësaj bejti doli iqi, e me bejt jam të lërë nëmë, me u përmend Gjelal Sukniqi duhet mu që tanë gamë. Të me në kam tanë jena, por tanë këna që gotin. Ti edhe Gjelal Sukniqi me rekorde këni të në botin. Shumë në këna shëtit, fushën, molin edhe kodrën. E mëritën të i me kënë deputet, se gjithë mund të i kënë arru shkodrën. Edhe i fjallë du mjë thonë, ta një e një burë zëtëni, mas harroni me 25, me votu për nësë. Me këtë betash, po jo prekin tela, sa beta e shëqnis, numër një në votimi a koncela, numër një gjashasht i lesisë. Очі чорні,
dusha është dri për zha, vës dusha je, vës guqia, o që qërnje je, rasha është dri për zha, vës dusha je. Okay. California, oh, she's Gucci, yeah. Even Krasnye, как люблю я вас, как боюсь я вас, о-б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 
Ba-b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 a-